kuqezi ka një synim. Nesër zyrtarisht të regjistrohet në Londër mes gjithë atyre shqiptarve këtu në Londër, të cilët janë përfshirë në biznes, janë përfshirë në studime, janë përfshirë në punëra të ndryshme dhe të përfshihen në një organizim autonom këtu në aktivitetet e tyre. Me një synim që në maj të këtij viti përfaqësohen në kuvendin mbar kombëtar të shqiptarëve, i cili do të zhvillohet në Tiranë. Qindra shqiptarë nga Londra do të udhtojnë në maj drejt Tiranës në kuvendin mbar kombëtar. Dhe mira shqiptarë do të 28 gjendore për herë të parë historinë shqiptarëve do të shënoj 1 milion kuqezi, 1 milion shqiptarë të cilët do të shndrojnë fytyrën, faqen e cila do të largojnë nga faqe kuq dhe nga faqe zi dhe do të bëjnë shqiptarët kuq e zi për herë të parë. Kemi ndjerë keqardhje kur kemi udhëtuar aeroporteve të gjithë Europës dhe kemi parë nënat shqiptare të cilat flasin italisht, gjermanisht, anglisht, frëngjisht, greqisht, fëmijëve tyre të cilat në 2 apo 3 vjet po humbasin gjuhën e tyre. Kam takuar arbëresh të cilat kanë 500 vjet dhe flasin shqipen më të mirë se qeveritarët shqiptarë. Më të mirë se të përdetit. Dhe tashmë ka ardhur koha të kemi një mision shumë të thjeshtë, të mësohet shqip fëmijëve të cilët kanë detyrim nënat shqiptare për t'i folur shqip. Në apetarët cilat ne do shpërndajmë në çdo qytet e Europës. Jemi edhe në një qëllim tjetër, edhe në një mision i cili është shumë i rëndësishëm. Dikush thot pse kuqezi? Po si mund kemi ndryshe? Kur janë bërë parë dhe blu me ngjyrat helene të flamurve tyre partiak, kur janë bërë kuq me ngjyrat e flamurve rus, atëherë kanë harruar për 100 vjet që nga ëndra e Ismail Kemalit që të kenë ngjyrat kuqezi. Për këtë arsye alianca prej 1 milion shqiptarësh duhet të jetë kuqezi në Tiranë, Prishtinë, Shkup, Preshev, Çamëri, Ulqin, sepse kjo është alianca e gjithë shqiptarëve, e cila pa dyshim duhet lindi në Londër, atje ku fatkesisht lindi Shqipëria londinese, aty duhet lindi Shqipëria e bashkuar, Shqipëria e shqiptarëve të cilët me votën e tyre të lirë, pa dyshim do të çojnë drejt një Shqipërie me vullnetin e shqiptarëve dhe jo politikanëve të cilët e urrejnë Bashkimin Shqiptar, të cilët e urrejnë popullin shqiptar. Ju ftoj edhe një herë që nga nesër të gjithë bëhemi pjesë e kësaj aleance dhe unë kam një premtim. Nëse peticionin kundër regjistrimit grek dhe ta thime kundër regjistrimit i cili e nxori popullin shqiptar 2 milion e gjysë banorë. Kombin më të madh në Europë. Shqiptarët janë më shumë se serbët, janë më shumë se malazetët, janë më shumë se maqedonësit, janë më shumë se boshnjakët, më shumë se slovenët, më shumë se kroatët, dhe këtë regjistrimi turqëm e nxjerr më pak dhe numrin më të vogël në Ballkan. Turp atyre të cilën e servirën, turp atyre që e gatuan, turp atyre që e ekzekutuan. Dhe ka ardhur koha që ne ta mbyllim këtë kapitull dhe të hapim një kapitull të ri. Kapitullin e aleancës kuqezi, kapitullin e një Shqipërie kuqezi, kapitullin e një Shqipërie e cila bëhet dhe bëhet vetëm me kuqezi. Gëzuar Krishtlindjet, i gëzuar kuqezi, gëzuar 2012-ën e cila nuk është fundi i botës. Po fundi i botës. Do juftonim, ju lutem do juftonim, kemi shumë dëshirë duke qenë se është një atmosferë feste, 20 metra më këtu
është një rrugë shumë e njohur, e cila është Regent Street. Ne gjithë duam bëjmë foto së bashku. Për shkak të efekteve të dritës ka shumë probleme. Do ju lutemi gjithë me flamurit kuqezi 20 metra më tej të dalim dhe të bëjmë një foto së bashku në këtë atmosferë feste. Dhe edhe një herë, kush dëshiron më pas ne të kthehemi këtu, kush dëshiron për shkak se janë familjarë më bashkë. Faleminderit.